Është Abu Hanife, me dy shokët e vet kanë kundërshtuar Ehlus Sunneti dhe xhamatin. Janë disa çështje të cilat quhen çështjet e besimit, do t'i sqarojmë inshallah në Allah. Shqotash, ky libër, si akide tjetër? Ka ndaj libër tjetër që shpjegon ndaj akiden islame? Sa të dush. Sa të dush. Sa të duash ka libra të tillë. Libra të cilët shpjegojnë akiden islame kanë më shumicë. Ky është një libër që ka shkruar dietar, ka shkruar tjerë libra të tjerë. Kupton? Ne po ne tregojmë këtë që ka treguar ky, kupton? Duke treguar argumentet në atë që ka thënë ai që është e vërtetë, duke treguar që ashtu aty kush e gabim dhe që është gabim, kupton? Shikoj tash, akidia njihesh, vetëm se çdo kush ka shprehur disa gjëra dhe ka treguar disa aspekte. Në një kohë që, domethënë, ke disa çështje janë treguar në një libër, se treguar në një libër tjetër. Vetëm se të gjitha rreth akides, besimin në Allah rrotullohen, siç ka thënë profeti sallallahu alajhi wasallam kur erdhi një fshatar, e tha u dëgur Allah, tha unë nuk di tha ti lutem Allahut siç i lutesh ti dhe Muadhi tha. Edhe po unë tha i lutem Allahut të më fusë në xhenet, më largon nga xhenemi. Edhe i tha profeti sallallahu alajhi wasallam, ne rreth e qark kësaj vim tha. Rreth e qark kësaj tha, rrotullohemi tha. Kështu që njeriu, domethënë, edhe pse nuk ka, domethënë, mundësi ti lutet Allahut, domethënë, në formë, domethënë, të bukur ose të kështu, ti lutet thjesht, Allah në fund xhenet, largo nga xhenemi, fal gjunavet, më shiro. Kjo është e gjitha. Kjo është kryesorja. Mirë. Thamë, thot Imam Tahawi, domethënë që do sqarojmë këtu akiden e Ehlus Sunneti dhe xhematit. Domethënë Ehlus Sunneti, fjala e parë thot Ehlus Sunne. Thot Ehlus Sunneti UeEl xhemaa. UeEl xhemaa. Ky është term në Islam, ky është term që thuhet quhet Ehlus Sunneti UeEl xhemaa ose i themi shqipe Ehlus Sunneti dhe xhemati. Çfarë kemi për qëllim i fjalën Ehlus Sunneti dhe xhemati? Fjala ehl në gjuhën arabe ka shumë kuptime, por këtu qëllimi është domethënë ndjekës, ndjekësit. Ndjekësit e sunetit të cilët janë të bashkuar. Ndjekësit e sunetit. Suneti tham, nëse e marrim mend të kemi treguar në mësimin e kaluar që fjala hadith, çfarë kuptimi ka fjala hadith? Kush na e thot? Kush e mban mend? Se tash do të përsërisim këtë gjë, sepse kjo është dije domethënë. Tamam, dije, nuk është kështu vetëm ligjërata, fjalë të bukura, domethënë që e dëgjon para 5 minutash dhe mas 5 minutash po të pyes si mban mend. Aha. Të cilët i dedikohen profetit sallallahu alaihi wasallam. Tham që suneti me hadithin janë të njëjta. Me një kuptim vijnë. Si fjala sunet, si fjala hadith. Kështu që kur themi tash ndjekësit e sunetit, që themi Ehlus Sunne, ndjekësit e sunetit. Sunetit. Nuk kemi për qëllim ndjekësit e sunetit, ndjekësit e sunet, me fjalën sunet, nuk kemi për qëllim sunet liku që njohin njerëzit, a? Mos e ngatroni se sunet liku kjo është një kuptim tepër i ngushtë, domethënë. Ajo është për sunetin e profetit sallallahu alajhi wasallam, është vërtet për rrugës së profetit sallallahu alajhi wasallam, por është diçka tepër e ngushtë. Nuk është ky suneti i profetit sallallahu alajhi wasallam. Suneti i profetit sallallahu alajhi wasallam është diçka më e gjerë, dhe treguam që është rruga e profetit sallallahu alajhi wasallam, me cilën përfshin fjalët e tij, veprat e tij, pohimet e tij, edhe cilësitë e tij. Është qartë? Thot Imam Tahawi u tregon këtu që do shpjegoj akiden e, domethënë besimin e ndjekësve të sunetit, të rrugës së profetit sallallahu alajhi wasallam, të cilët janë të bashkuar, UeEl xhemaa, të bashkuar. El xhemaa në gjuhën arabe, el xhemaa në gjuhën arabe do thot grup. Grup, domethënë kur je grup, domethënë nuk je shpërndar, je grup. Domethënë ndjekësit e sunetit të cilët janë të bashkuar në këtë ndjekje, të cilët janë të bashkuar në këtë ndjekje. Edhe ndjekja e sunetit, domethënë po ta shikosh ky termi, që është Ehlus Sunneti UeEl xhemaa, ky përfshin ato argumente të cilat treguam, thonë kush janë argumentet e Islamit, është ndjekja e Kuranit, e Sunetit të Profetit sallallahu alajhi wasallam dhe rënia e dakord e ummetit islam. Po ti shikosh ndjekja e Sunetit çdo thotë, normalisht ndjekja e Kuranit, se nuk ka mundësi një person ndjekë Sunetin dhe Kuranin. Edhe thotë el xhemaa nuk janë të bashkuar në këtë gjë, domethënë që kanë rënë dakord në këtë gjë. Janë të treja parimet e Islamit. Tash ky si term nuk ka ekzistuar në kohën e profetit sallallahu alaihi wasallam. Domethënë kjo është e rëndësishme për të ditur, këto mund të ta shkruani po të shihoni.
Ky si term nuk ka ekzistuar në kohën e profetit sallallahu alajhi wasallam dhe nga të parat dietar, të cilët e kanë përmendur këtë term, ka qenë një prej profesorëve të Imam Buhariut. Një prej profesorëve të Imam Buhariut. Imam Buhariu kur ka vdekur? Imam Buhariu ka vdekur në vitin 256 Hijrit. Domethënë një prej profesorëve të tij, domethënë është para viteve 200 Hijrit. Qartë? Para viteve 200 bëhet fjalë. Domethënë ka qenë nga selefët ta, nga të parët që kanë përmendur këtë term, Ehlus Sunneti UeEl xhemaa, janë ata. Është një prej profesorëve të Imam Buhariut, urdhëro? 256 Hijrit, Imam Buhariu. Një prej profesorëve të tij. Tashti del pyetja. Mos është kjo gjë vallë gjë e re në fe? Mos është kjo gjë e re në fe? Domethënë që në kohën e profetit sallallahu alajhi wasallam s'ka ekzistuar ky si term. Edhe në kohën e tabiinëve, dhe ka ardhur mbas kohës tabiinëve. Tash ju do më bëni halal, dipse se unë di domethënë që niveli domethënë i pjesëmarrjes domethënë është ndryshëm. Disa për shembull, disa për ju domethënë kanë nivel domethënë që kanë njohuri nga feja, kanë domethënë disa njohuri të mëparshme. Disa për ju mbase nuk kanë. Ne kemi përgatitur të mësimin që të jetë domethënë për nivelin atyre që dëshirojnë të mësojnë dije. Prandaj kush nuk e kupton diçka mund të pyesi, ose mund të pyesë më mbrapa, kupton nëse ka të paqarta. Ë? Më mbrapa po thjesht, po, pyesin në fund. Atëherë thëmë Ehlus Sunneti xhemaa, ky është një term. Tash çështja në Islam domethënë nuk është problemi tek emra dhe tek termat, sesa është tek ideja që mbajnë ato termat. Domethënë Islami nuk shikon thjesht emrat, por shikon kuptimin që mbartin ato emra. Kuptimin që mbartin ato emra. Dhe për këtë ka rënë dakord gjithë dietarët e Islamit. Shkruani këtë, dhe për këtë ka rënë dakord të gjithë dietarët e Islamit. Tashti del pyetja. Çishti u dietarët që të përmendin këtë lloj emri të veçantë, që quhet Ehlus Sunneti UeEl xhemaa, ndjekësit e Sunetit, të cilët janë bashkuar, ndjekësit e rrugës profetit sallallahu alajhi wasallam janë bashkuar të rrugë. Çishti u dietarët përmendin këtë termin kur ne quhemi musliman. Nevoja e kësaj erdhi para syve se, do të tregoj tash historikun se si kanë ardhur një ngjarje, e pastaj do ta shikoni vetëm domthonë arsyeën sepse janë detyruar dietarët që të përmendin terma të tjerë që të bëhet dallimi ndërmjet vërtetës dhe të kotës. Dërgoi Allahu subhanahu wa taala profetin e tij sallallahu alaihi wasallam për të mësuar njerëzit të vërtetën. Zbriti Kur'anin, i dha atij sunetin e tij profetit sallallahu alaihi wasallam, dhe këtë për të gjë folëm. Vdiq profeti sallallahu alaihi wasallam dhe të gjithë njerëzit ishin një besim kishin të gjithë. Një besim kishin të gjithë. Derisa ndodhen konflikte ndërmjet njerëzve, edhe origjina e këtyre konflikteve ishin disa njerëz të cilët nuk ishin musliman, edhe hynë në Islam për të krijuar përçarje me të muslimanëve. Për të krijuar përçarje me të muslimanëve. Dhe nga të parët që njihet për këtyre persone kush ka qenë? Ka qenë një person i cili quhet Abdullah ibn Saba el-Yahudi. Wallahi hiç të kompjuterin që këtu po desh më balla që të kem mundësi të shtyje më ndaj. Quhet Abdullah ibn Saba. Edhe të fshim këto. Abdullah ibn Saba ishte çifut, shfaqi veten sikur po musliman, dhe qëllimi i tij ishte për të bërë përçar muslimanët. Edhe krijoi me të vërtetë, domthonë arriti me një sukses të çuditshëm në përçarjen e muslimanëve dhe krijoi probleme shumë të mëdha, të cilat domthonë ekzistojnë edhe sot kësaj dite. Edhe krijoi një grup. Po, ky ka qenë që Osmanit bëhet fjalë.
Krijoi grupin që quhet grupi i Shiave. E rëndësishme që të bëjmë shkurt gjëra që të keni parasysh për çfarë bëhet fjalë. Atëherë domethënë vdiq profeti sallallahu alaihi wasallam edhe në kohën e sahabëve, gjithë sahabët kanë qenë një, besimi i tyre ka qenë një. Derisa dolën dy grupet e para, të cilët domethënë ne quajmë gjuhën shqipe quajmë sekte. Kjo pasojë që domethënë sekte. E dinë domethënë sekte. Siç janë Bektashit për shembull, ose siç janë Shiat për shembull që janë në Irak, ose lloj sufite me radh sektet. E rëndësishme është që këto domethënë origjina këtyre domethënë që ne quajmë sekte ose ndryshe grupe të humbura, quhen domethënë në termin islam quhen grupe të humbura. Origjina këtyre domethënë ishin 4 grupe. 4 grupet janë baza e grupeve të humbura. Grupi i parë është grupi i Khawarijve. El Khawarij. El Khawarij. Edhe janë quajtur Khawarij në fjalën kharaje. Në fjalën kharaje, çdo në fjalën kharaje në gjuhën arabe. Doli. Khawarij shumës, një sikush është khariji. Ne themi shqip harixhi. Domethënë ata që rrin rrugëve, që flen rrugë një quajmë harixhi. Pse quhen harixhi në shqip ata? Sepse ata nuk kanë shtëpi, por lin për jashtë, janë të dalë. Prandaj nga kjo ka ardhur kjo harixhi themi shqip ne. Kharixhi në arabisht, khawarij, dhe këta janë quajtur khawarij për arsye se ata dolën kundër muslimanëve. Dolën kundër muslimanëve me shpatë, duke i nxjerrë muslimanët nga feja islame. Çdo kush që bën një gabim të vetëm, ata e quajnë kafir, të dalë nga feja. Edhe origjina e kësaj është që ata domethënë folën për kundër Aliut radhiyallahu anhu dhe përpara Aliut vran Uthmani radhiyallahu anhu, që ishte halife i muslimanëve. Dolën kundër Aliut edhe Muawijes, edhe i quajtën të dy ata kafira. Historia domethënë është pak e gjatë, por shkurtimisht domethënë. Vetëm për t'treguar që kush janë ata Khawarijët, sepse nuk do të flasim tash për ta, po të krijoni një përshtypje ju se kush janë këta. Thamë domethënë që Khawarijët, domethënë janë një grup i humbur, të cilët dolën janë nga grupet e para, të cilët kanë dalë. Dhe profeti sallallahu alajhi wasallam ka treguar për këta. Ka treguar që në kohën e tij për ta dhe ka parë një person i cili shkoi tek profeti sallallahu alajhi wasallam dhe i tha atij: "O Muhammed, mbaj drejtësi se nuk po mban drejtësi." Edhe profeti sallallahu alajhi wasallam i tha i mirë i tij: "E kush mund të mbajë drejtësi po nuk mbajtë unë drejtësi?" Edhe kur u largua, i tha sahabëve: "Ka për të dalë." Dietarët kanë thënë dy kuptime, ka thënë min dhihi, ka thënë kanë dy kuptime. Ka për të dalë, disa kanë thënë kuptimi është ka për të dalë prej pasardhësve të këtij, kurse disa kanë thënë ka për të dalë si ky, prej llojit të këtij, disa njerëz të cilët do jenë të tillë në adhurim që ju do duket adhurimi juaj përpara adhurimit të tyre kot. Pa vlerë thotë. Mirë, po ata dalin nga Islami thotë, siç del shtiza kur hyn tek shinjesa dhe del nga ana tjetër. Kështu për dalë nga Islami. Domethënë që janë njerëz të cilët hynë dalin në Islam, nuk mos i mashtrojnë në adhurimin e tyre i madh. Ky është qëllimi i profetit sallallahu alajhi wasallam. Dhe profeti sallallahu alajhi wasallam ka treguar për këta Khawarijët se këta çfarë bëjnë? Këta vrasin muslimanët dhe lënë mosbesimtarët. Dhe kjo që ka ndodhur më vërtet me ta. Domethënë këta ishin nga grupet e para të cilët dolën dhe çfarë bën këta? Ku ishte problemi i tyre? Problemi i tyre është që këta kundërshtuan këto parime të cilën thamë në Kur'anin, kundërshtuan Kur'anin, kundërshtuan sunetin e profetit sallallahu alaihi wasallam, kundërshtuan dhe rënë dakord të dietarëve që u xhemaun. Domethënë po ta shikoni humbja, nga erdhi humbja e tyre njerëzve, sepse ata kundërshtuan 3 parime të bazë të Islamit. I kundërshtuan këto. Prandaj imam sa një për sahabët më dhe që ishte Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu bërë një dialog me këta, ishin 12.000 veta për këtyre. Vajti për të bërë dialog me ta, edhe kur vajti kishte veshur një rrobë e cila kushtonte 500 dirhem. 500 dirhem domethënë 500 parë prej argjendi. Po 500 parë për argjendi nuk ishin pak atëherë domethënë. Edhe kishte veshur një rrobë të madhe dhe i tha se ç'ke veshur këtë lloj rrobe?
Edhe I tha si mos e vesh të gjë këtë rrobë kur këtë ka veshur profeti sallallahu alajhi wasallam kur doli përpara njerëzve që I priste, njerëzit që vinin nga mbretërit e huaj. Edhe ato qepën gojën ato sepse pa ndonjë që kishte vesh profeti sallallahu alajhi wasallam, s'kishin çfarë thoshin. Atëherë I thanë ata, I thanë Abdullah ibn Abbasit radhiyallahu anhu që ne kemi tre probleme. Në tre probleme kryesore që kishin ata, domthonë për që ishin shkaktar që ato u përçan nga xhamati dhe u larguan. Problemi I parë ishin që ata thanë që Aliu I luftoi ata të cilët e kundërshtuan atë dhe nuk mori robër ndërmjet tyre, nuk mori robër ndërmjet tyre. Edhe I tha Abdullah ibn Abbasi, kush për ju dëshiron që nëna juaj Aisha të merret tërpresh? Ata I qepën gojën, thanë dakord. Iku e para. E dyta, I thanë Aliu dhe Muawiya ranë dakord që të gjykohet ndërmjet tyre me njerëz, në kohë që Allah ka urdhëruar që të gjykojmë vetëm me Kur'anin, marrim ligjin e tij si gjykues. Edhe të gjykosh me diçka tjetër përveç Allahut dhe përveç ligjit të tij, kjo është kufër, nxjerrja feja. Edhe shpjegoi Abdullah ibn Abbas, nuk është kush që ti shkruani këtë gjë, se do thjesht për të treguar të problemet e këtyre, ëh. Pra ne mos u shqetësoni domosdoshmë, këto do kenë kohën e vet për të treguar inshallah, po. Pse I dëgjon tani, kur ti dëgjosh pastaj që të vinë tamam, mund të janë ridigjim edhe I kupton më mirë inshallah. Edhe I thot Abdullah ibn Abbas këtyre për këtë çështje, I thot ju po thoni domthonjë që ai që gjykon me njerëz, merr njerëz I gjykues dhe Kur'anin, quhet kafir. I tha çmendin keni tha, nëse u sjell argumente në Kur'anin që lejohet, ata sjell. Tha ka thënë Allahu subhanahu wa taala, fab'athu hakama min ahli wa hakama min ahliha. I yurida islaha yuwaffiqillahu bainahuma. Ka thënë për burrin dhe për gruan, kur ata zinë me njëri tjetrin, thotë atë merrni një person nga familja e tij, një person nga familja e saj dhe gjykojnë ndërmjet tyre të dyve. Nëse ata duan pajtim, do t'u japë Allahu sukses që të pajtohen. Gjithashtu thotë, ka thënë Allahu subhanahu wa taala për një person I cili domethënë vret domethënë kur shkon haxh, ai që veshin haramin, nuk lejohet që të bëjë gjuhë e tij. Një person vret një lepur thotë, vret një lepur, kupton? Edhe do marrë dy persona prej muslimanëve që të gjykojnë se ky lepur me çfarë është barabartë në Islam, që ta thërë ky kurban si shlyerje për këtë gjë që ka bërë në haxh. E I thot Allahu subhanahu wa taala në surën Maide, yahkumu bihi dhawa adlin minkum. Në fund surës Maide është nga faqja e 6 nga fundi. Thot gjykojnë dy persona të drejtë për jush. Thot thoni pasha Allahu thot. Kush është më e vlefshme? Të marrësh dy persona për të gjykuar për gjakun e një lepuri apo të marrësh dy persona për të gjykuar për gjakun e muslimanëve? Edhe domethënë thanë ram dakord. Edhe për një çështje të tretë të rëndësishme domethënë që u kthyen për këtyre nga 12000 u kthyen për këtyre 8000 veta, ngelën 4000. Mund dialoguan dhe një prej pyetjeve që u bëri Abdullah ibn Abbas këtyre, që ishte pyetje domethënë që I la ata domethënë me gojë mbyllur, nuk kishin çfarë thoshin. I pyeti këta Khawarijët, që ishin nga grupet e parë që dolën kundër muslimanëve, a ka ndonjë prej sahabëve që është me ju? A ka ndonjë prej sahabëve që është me ju? Ata pan djathtas majtë apo zvuri asnjë prej sahabëve. S'kishin një prej sahabëve të tyre. Kjo tregon që ata I kundërshtuan të gjithë sahabët, domethënë kundërshtuan xhmaun. Sepse xhmaun ato kush ishin sahabët, ata ishin dietarë që kishin njerëz që kishin kuptuar fen. Ata I kundërshtuan të gjithë, dolën diçka krejt ndryshe. Sikurse kundërshtuan edhe Sunetin e Profetit sallallahu alajhi wasallam, bile Profeti sallallahu alajhi wasallam kishte treguar që këta do dalin dhe do vrasin muslimanët. Edhe I ka quajtur Profeti sallallahu alajhi wasallam këtë grup I ka quajtur qend e xhehenemit. I ka quajtur qend e xhehenemit. Gjithashtu kundërshtuan edhe Kur'anin, sepse Allahu thon në Kur'an: "O men yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa 'adda lahu 'adhaban 'aziman" në surën Nisa. Thotë kush vret një musliman me dashje, thotë është zemëruar Allahu për ti, e ka mallkuar atë, edhe ka përgatitur për të një dënim të themshëm. E rëndësishme që këta ishin Khawarijët, një prej grupeve të para të cilët kundërshtuan këto tre parime. Shikoj domethënë subhanallahu, humbja, gjithmonë humbja në Islam vjen kur njeriu kundërshton këto. Në një pikë, një çështje. Këta kundërshtuan çështjen e besimit. Kupton? Këta domethënë zot futem në detajet e këtyre sepse kanë ca probleme që mos u krijohet domethënë kështu
Po, domethënë e rëndësishme domethënë që këta domethënë kundërshtuan në çështjen e besimit. Prandaj thash domethënë që këta ç'a bëjnë? Kur një person bën një gjunaf, ata e quajnë kafir atë. Për shembull, nëse ti për shembull gënjeve, po gënjet i quaj kafir. Dhe fatikisht njerëzit e çuditshëm se njerëzit që nuk kanë dije nga feja islame, kur shikojnë një person që është musliman dhe bën një gjunaf, apo ky është musliman, ky është besimtar, ky është kot. Kupton edhe e nxjerr nga feja fare. Në një kohë domethënë që kjo s'do thotë që është nga feja, por kjo s'do thotë që është i plot. Normalisht kjo është gjunaf, ja pakson besimin, me gjunaf tek Allahu, edhe nëse nuk pendohet mund të dolojë Allahu në xhenem. Por jo se del nga feja fare. Në një kohë që po këta njerëz të cilët thonë këtë gjë, kur gjykojnë për të tjerët, që i shohin muslimanë, gjykojnë të lloj forme, thonë se është besimtar sepse bën një gjunaf. Kurse për vetë të tyre, kur i pyet, thonë besimi është në zemër. Domethënë këta janë nga njëra janë xhawarij, nga tjetra janë murxhie. Dhe murxhiet janë kundër të xhawarijve. Tash domethënë nga grupet e para thamë që dolën ishin xhawarijët, të dytë janë shiat. Shia. Balla, të shpjegojmë tani, për ta do flasim tani. Shiat nuk kanë dalë për këtyre grupeve, s'kan lidhje me këta fare. Edhe pse domethënë burimi i daljes së këtyre domethënë është pothuajse një njëjti vend, por nuk kanë lidhje me këta. Themeluesi i shijave është ai personi i cili ju thash quhet AbduRrahim ibn Sebe el-Yahudi, Çifut. Ai është themeluesi i këtij grupit. Edhe qëllimi i tij është që të krijojë domethënë përçarje në palët e muslimanëve. Të krijojë përçarje në palët e muslimanëve. Dhe ky domethënë arriti shikoj llogarit që në fillimet e veta, arriti deri në atë gradë sa pretendoi domethënë që Aliu është Zot. Që Aliu është Zot. Deri në këtë gradë arriti. Domethënë fillim fare po thoshin që Aliut i takon që të bëhet prisi muslimanëve përpara Abubekrit, Omerit dhe Uthmanit. Pastaj thonë që Aliu është më i mirë se Uthmani dhe Abubekri dhe Omeri. Pastaj thonë në fillim të shajnë sahabët e tjerë, aty domethënë ti bëjnë ato qafira, edhe arrin deri në atë gradë që Aliut i takon dhe profecia, dhe jo profetit sallallahu alaihi wasallam Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, edhe pastaj thonë domethënë ky domethënë Allah më sebe që ai domethënë është Zot. Ai sa Aliu i tha atyre pendoni tek Allahu se kjo është kufër, keni dalë nga feja. Ata thonë që ti je Zot, nuk ka zgjidhje tjetër domethënë. I 3 ditë rresht u kërkoi që të pendohen, 3 ditë rresht dhe ata nuk u penduan dhe rezultati ishte domethënë që Aliu pastaj ndezi një zjarr të madh dhe i dogji me zjarr. Këta, të cilët pretenduan për të që domethënë për Aliun që është Zot. Këta ishin shia, domethënë që në fillimin e tyre problemet më të mëdha. Shia nga gjuhë arabe do thot grupim. Dhe që në quajtur shia domethënë grupi Aliut domethënë. Shia tu Ali. Prandaj quajtur shia. Grupi Aliut. Fati shia janë grupe, këto nuk kemi kohë tash me fol për këta. Unë po thjesht po u tregoj domethënë këtë çështën rregullin ton. Domethënë shikoni gjithmonë te ky katrori këtu. Kupton? Kundërshtuan këto treja, prandaj dhe shkuan aty ku shkuan. Këta ishin grupi i dytë që dolën, shiat. Shiat. Qartë? Grupi domethënë shiat tash domethënë ka dhe emër tjetër që Rafidha, dhe ky emri i tyre Rafidha është shqytur më mbrapa. Ka ardhur mbas kohës së tabinëve. Se tregohet që Imam Shabi, Amir ibn Sharahil al-Shabi, ka vdekur rreth viteve 101 të Hijrit, 101 do më shumë herët. Imam Shabi. Thot për këta nuk i quante Rafidha, por i quante Khashabiyye. I quante Khashabiyye, fjala khashab. Khashab gjuhën arabe do thot, çfarë do thot khashab gjuhën arabe, kush e di? Dru. Pse quante Khashabiyye këta? Quhen shiat, i quhen Khashabiyye. Domethënë që i përkasin drurit. Jo dajaku, drurit. Pse? Sepse këta pretendonin, thoshin që ne nuk luftojmë me shpatë prej hekuri, por do luftojmë me shpatë prej druri. Derisa dal Mehdi, kur të dal Mehdi, ne do luftojmë me shpatë prej hekuri. Prandaj quhen Khashabiyye. Ka thënë Imam Shabi për këta njerëz, për këtë grup për shiat, thotë sikur të ishin zogj këta, do kishin qenë Rahaman. Raham është një lloj zogu i cili bie vetëm te pislliqet. Edhe sikur të kishin qenë kafshë do ishin gomer, thotë. Sikur të kishin qenë kafshë, do kishin qenë gomer, thotë. Domethënë që më njerëz budallëjnë histori nuk u gjen se sa këta. Prandaj ka thënë Imam Shabi, domethënë Imam Shabi është
nga tabiinët, është prej tabiinëve, ka që herë domethënë ka folur për këtë. Edhe ka treguar domethënë një ngjashmëri të madhe, shumë të madhe ndërmjet këtyre dhe ndërmjet xifutëve. Bile një profesor jon ka bërë një libër për 2 vëllimesh pothuajse, me sa më kujto 2 vëllime, vetëm për ngjashmërinë e këtyre shia me xifutët. Ngjashmërinë e këtyre me, domethënë që pothuajse janë një jetë fe. Thjesht po tregojmë për treguar ndonjë që ata janë larg fesë islame. Ky është grupi i dytë. Grupi i tretë janë murxhiet. Al-murxhi'a. Edhe ndërkohë me ata dole dhe kaderiet. Al-qaderiyya. Murxhiet janë ata të cilët thonë besimi është vetëm në zemër. Besimi është vetëm në zemër. Al-murxhi'a. Kurse tjerët janë al-qaderiyya. Murxhiet janë ata të cilët thonë besimi është vetëm në zemër. Domethënë që ti bëj çfarë gjunafi dush, bie sa para mbrapa dunjas duke bëj gjunafe, ti quhesh musliman, besimin e ke si Xhibrili alayhis salam, si profeti sallallahu alaihi wasallam, të patundur, të fuqishëm, nuk të bën dëm asnjë gjunafi. Çfarëdo që të bësh ti. Kupton? Këta janë murxhiet, të cilët thonë besimi është vetëm në zemër. Disa prej tyre që janë akoma më të këqij thonë besimi vetëm me gojë dhe me zemër nuk është kusht, kupton? Disa. Çfarë si ka po tregoj domun këto për të arritur diku, por ne do të dëshoj të tregoj këto grupet bazë janë 5. Domethënë rrënjët për grupet sekte, grupet humore janë 5. Po i tregojmë tash këtu. Tham domethënë Khawarizit, Shiat, Murxhiet janë të tretë dhe Kaderiet janë të katërt. Kaderiet janë ata të cilët mohojnë kaderin. Mohojnë kaderin. Tash çfarë po mohojnë prej kaderit, ata lloj-lloj, kupton? Kur ti vi radha inshallah, do të shpjegojmë. Megjithëse ne e pallohë jetë, ti shpjegojmë se çfarë mohojnë, sepse ka shumë grupe, kupton? Nga qenë disa prej tyre në fillim fare mohonin disa gjëra, ata u zhdukën, kanë dalë disa të tjerë, mohojnë disa gjëra të tjera e me radhë. Këta janë kaderiet dhe në fund fare pasaj janë xhemijet. El xhemia, grupi 5. El xhemia. Këta quhen murxhi, një fjala irxha. Irxha, do ta vonosh diçka në gjuhën arabe, që kuptimi është domthonjë që ata e kanë shtyrë, e kanë anashkaluar çështjen e punëve. Domthonjë që një person quhet besimtar apo bëhet asnjë punë të mirë fare. Vetëm me zemër thonë, tu është besimi thotë. Pastaj vrit, prit, prodhono, mashtro, gjithë bëhet ti që është besimtar. Domthonjë kjo këtë normalisht kuptoj që janë budalliqe, kupton, po tregojnë çfarë thonë ata. Qartë mos na keq kuptoj njëri, thotë pastaj që po thotë hoxha që bën çfarë doni. Mirë. Kaderiet, nga fjala kader, që do thotë caktimi i Allahut, që ka shkruajtur Allahu dhe pranë nga që ka mohuar caktimin e Allahut, pranë quhen kaderie. Xhemijet, është grupi 5, ishin ata të cilët mohuan emrat dhe cilësitë të Allahut subhanahu wa taala. Edhe këta kanë qenë nga grupet të cilët domethënë kanë sjellë shumë sherr të madh në umetin islam. Origjina e tyre është nga një person i cili quhet Ja'd ibn Dirham. Ja'd ibn Dirham. Ja'd ibn Dirham ishte ai i cili thoshte që Allahu subhanahu wa taala nuk i ka folur Musa alayhis salam, Ibrahimi nuk e ka pasur, domethënë të dashurin e tij, mikun e tij, domethënë që i ka dhënë mrekulli dhe ka qenë rob i veçantë i Allahut subhanahu wa taala, edhe ka mohuar të gjithë emrat e cilësitë të Allahut subhanahu wa taala. Ja'd ibn Dirham. Fatikisht ky grupi nuk njihet me emrin Ja'd ibn Dirham, njihet me emrin e nxënësit e tij, i cili quhet Jahm ibn Safwan. Jahm ibn Safwan. Ja'd ibn Dirham. Jahm ibn Safwan. Ka thënë një dietarëve një fjalë të bukur për të Jahm ibn Safwanin.
Thot kuptimi i se vjersh, ka thënë është një vjersh, thot ajibtu li shejtanin da'a an-nasa jahratan ila jahannam wa qad ila an-nar wa qad ishtuqa ismuhu min jahannama. Thot jam çuditur për një shejtani i cili ftoi njerëzit haptazi për në zjarr dhe emri i tij thot e ka burimin nga xhehenemi, pra thot xhehem, kupton? Thot shëtashi Xhadi ibn Dirham, ishte themeluesi i këtij grupit, edhe thuhet që ky Xhadi ibn Dirham e ka marr këtë fjalën e tij, këtë ide e tij që thot ky, i ka marr prej një personi i cili quhet Talut, ose prej një personi i cili i ka marr prej Talutit. Taluti ishte nipi i atij çifutit i cili ka bërë magji profetit sallallahu alaihi wasallam. Domethënë është origjina prej çifutëve. Gjithashtu Xhadi ibn Dirham ka jetuar me filozofët dhe ja ka bërë çorb fenë e tij, kupton? Ai sa thuhet domethënë që ka bërë një dialog me disa filozofë, që quhen Sunnie, edhe pastaj domethënë është bërë çorb dhe që para sa ditë filloi pastaj të bënte mohabet domethënë rrëmuj. Xhadi nuk pati mundësi ta përhapi mëdhëbin e vet para syve sepse muslimanët domethënë bën kurban. Doli ai Khalid al-Qasri ishte domethënë prisi i besimtarëve, prisi musliman, ishte i parë shteti. E u tha njerëz ditën e Kurban Bayramit, "O njerëz, therrni kurbanet tuaja Allahu për ne, se unë do bëj kurban", thotë Xhadi ibn Dirhami thotë. Sepse ky thotë pretendonte, do thoni ju tash vetëm për ca fjalë, nuk është sa fjalë, është fjalë mëdha, profeti sallallahu alajhi wasallam kush lefen e vet thotë dihet përfundimi. Për arsye sepse këtu bëhet fjalë për shtetin islam, jo për bën shtetin islam, kur shteti islam ka shtet sepse nuk ka futur dinë në islam kur dush ti. Je o musliman o jo musliman. Nëse s'do të bësh musliman, mos e bëj. Ama po bër musliman, s'ke drejt dalësh më për islamit. Edhe atëherë thotë Xhadi ibn Dirham nuk pati mundësi ta përhapë dhe me lëvizje dhe përhapi Xhehmi ibn Safwani. Këta pesë tash këta ishin këto pesë grupet ishin pesë rrënjë të gjithë grupeve të humbura që kanë ardhur mas tyre. To do mbajni mend se është shumë e rëndësishme. Këto ishin pesë grupet për të cilave kanë buruar të gjitha grupet e humbura që vinë më mbrapa. Por këtyre kanë burimin. Edhe pse mund të kenë devijuar nga këto, edhe kanë shpikur të gjëra të tjera, por burimi i tyre nuk del nga ato. Edhe të gjithë këto, siç ka thënë Imam Ahmedi, ka thënë fjalë shumë bukur, dëgjojeni edhe po deshë shkruajeni. Ka thënë Imam Ahmedi që grupet e humbura thot ikhtalafu fil kitab wattafaqu ala mukhalafati al kitab. Thot ata thot ranë kontradikt me Kur'anin. Gjithë grupet e humbura, po shikosh, nuk përputhen me fjalët e Kur'anit. As me fjalët e Sunetit Profetit sallallahu alajhi wasallam, as me fjalët e sahabëve. Ata bën, domethënë nxorën disa lloj besimit të cilët nuk kanë qenë as në kohën e sahabëve, as Profeti sallallahu alajhi wasallam nuk ka urdhëruar, dhe as Kur'ani nuk gjinden, bile gjenden të kundërta e tyre. Thot Imam Ahmedi, thot grupet e humbura kanë kundërshtuar librin, domethënë Kur'anin, dhe kanë rënë dakord për ta kundërshtuar ata. Domethënë që ata domethënë kanë kundërshtuar të vërtetën dhe kanë rënë dakord në një tjetër për ta kundërshtuar. Domethënë gjithë domethënë bien dakord në një pikë, që janë kundër këtij parimi. Janë kundër këtij parimi. Prandaj Islami i pastër është ai i cili hesën pas këtyre treve. Dhe kemi shpjeguar që pse këto tre argumente folën për të kaluar për këtë gjë. Ë? Si? Dhe ranë kontradikt, thotë, ranë kontradikt në Kur'an, domethënë kundërshtuan Kur'anin dhe ranë dakord për ta kundërshtuar atë. Atëherë thotë Imam Tahawi këtu, kjo është akide e Ehlus Sunneti UeEl xhemaatit. Domun tash vetëm jemi në fjalën e Ehlus Sunneti UeEl xhemaatit. Gjithë vetëm për të përshkruar. Tash pse thonë Ehlus Sunneti UeEl xhemaatin? Sepse dietarët detyruan të nxjerrin këtë termi, sepse të gjithë grupet që shikonin ju, që pat, edhe çfarë doli prej tyre, të gjithë thoshin ai musliman. Të gjithë thoshin ata çfarë thoshin? Je musliman. Atë nga do bësh dallimin nga ai që është musliman, nga ai që është musliman. Do të thoshë dyert je musliman, gjithë musliman, mund gjithë. Jo, çështja ishte domosdoshmë që ata ishin muslimanë që nuk zbatonin të treja. Prandaj, dallimi ndërmjet të tyre është këto. Kështu që ne u themi aty që ne jemi musliman nga ata të cilët i zbatojnë të treja këto. E zbatimi të treja do të thotë që ne ndjekim rrugën e profetit sallallahu alaihi wasallam,
që është Kurani dhe Suneti, dhe jemi të bashkuar në këtë rrugë. Prandaj dietarët, domethënë shprehin këto formë dhe thonë ne jemi Ehlus Sunneti UeEl xhemaa, ndjekësit e Sunetit dhe xhemaat, do të jemi të bashkuar në këtë rrugë. Qartë? Në kuptuat më pse e kuptuat se Ehlus Sunneti UeEl xhemaa nga kjo ka ardhur. Tashi ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam një hadith të saktë, të cilët transmeton dietarët e Sunetit. Me sa më kujtohet për ty është Abu Davudi e Tirmidhiu të tjerë, hadith i saktë. Thotë janë ndarë që futën në 71 grupe. Në 71 grupe. Janë ndarë krishterë në 72 grupe. Do ndahet ky umet. Domethënë kjo ndarje nuk vjen sepse do Islami që ndaj. Islami do njerëzit të jenë një gjithë. Por njerëzit nga dëshirat e tyre nuk janë një. Sepse ata nuk ndjekin të vërtetën, por ndjekin dëshirat e tyre. Domethënë, për ta shpjeguar në mënyrë shumë të thjeshtë, domethënë që të jetë sa më e thjeshtë çështja. Kur ti thua një personi, mos vith. I thotë po jo, thotë thotë un kam nevojë, thotë nuk kam nevojë për lekë, duhet bëj më radhë. Kur ti thotë mos bëj më realitet. Jo po thotë nuk kam çfarë të bëj, thotë kjo është bashkëtesë thotë quhet, nuk ka ndonjë gjë, shteti ka lejuar më radhë, fillon justifikimet vetëm si për të bërë lejuar vetes vetë. Dhe këta. Jo po kjo është kështu, kjo është ashtu sepse si pëlqen e vetja, kupton? Në një kohë që Islami ka ardhur për të larguar njerëzit nga e kota, për të çuar tek e vërteta. Kështu që më thënë, ideja është që Ehlus Sunneti UeEl xhemaa, ky lloj termi ka dalë që të bëhet dallimi në numrin të vërtetës dhe të kotës. Numrin të vërtetës dhe të kotës. E thash në fillim fare, nëse mbani mend që dietarët tek në Islam nuk vlerësojnë gjërat nga emrat, por vlerësohen nga kuptimi që më përmban. Dhe ju vutre që kjo fjalë Ehlus Sunneti UeEl xhemaa, çfarë kuptimi përmban? Edhe kur themi Ehlus Sunneti UeEl xhemaa, kemi nxjerr të gjithë, domethënë kemi dalë për gjithë grupet e tjera, që tham. Domethënë ata të cilët ndjekin këtë dhe e larg këtyre grupeve të tjera. Prandaj është domosdoshme, edhe për këtë arsye vendosën dietarët dhe thanë që ky është një term i cili sqaron që ne jemi musliman, por jemi nga ata muslimanët burimor, të cilët ndjekin burimin e pastër siç ka ardhur Islami. Qartë? Kjo është ideja domethënë e fjalës Ehlus Sunneti UeEl xhemaa. Këtë lloj akide ka ndërmend të shpjegojë Imam Tahawiu, akiden e Ehlus Sunneti UeEl xhemaa. Domethënë akiden që ka treguar Kurani, Suneti i Profetit sallallahu alajhi wasallam dhe akiden në të cilën vdiqën sahabët e Profetit sallallahu alajhi wasallam. Shokët e Profetit sallallahu alajhi wasallam, të cilët e kanë marrë Kuranin dhe Sunetin e tij të pastër prej gojës së Profetit sallallahu alajhi wasallam, të freskët, e kanë dëgjuar dhe kanë jetuar me të. Për këtë lloj besimi do flasim Imam Tahawiu vet. Më kaq që mbyllim, domthonë kaloj koha. Faleminderit ju. Allah shpëlimi. Keni një pyetje? Tashi kush të dëshirojë të largohet është i lirë. Ne domethënë do më pyetje kush ka pyetje për të bërë. Ishte vërtet se këta janë quajtur rafidim mas vrasjes së Husajnit? Jo, këta nuk janë quajtur rafidim mas vrasjes së Husajnit, por janë quajtur rafidim mbas se kanë kundërshtuar Zeid ibn Ali ibn al-Husayn, duhet se është nipi Husajnit. Grupin që su vra aty. Jo, ky domethënë fatisht më mbrapa. Ata ç'ë ndodhi domethënë, vajtën me të, sepse ky ishte prej pasardhës së Aliut radhiyallahu anhu. A dëgjoni vëllezër? Ishte prej pasardhës së Aliut radhiyallahu anhu. Edhe i thanë ata shihet, i thanë këtij domethënë që Abu Bekri dhe Omeri janë të këqij. I tha i vallahi, tha nuk e them të gjë, tha. Abu Bekri dhe Omeri nuk janë të këqij, janë të mirë. Edhe që atëherë do këta e kundërshtuan këtë Zeidin, dhe u qenë Rafidha, fjala Rafidha, në gjuhën arabe, fjala Rafidha do thotë kundërshtosh. Rafidha. Kundërshtim. Kundërshtoj. Qartë Rafidha yarfidhu. Dhe pra që do Rafidha kundërshtues kanë kundërshtuar Zeidin dhe u qytën të tillë. Po ky ka ardhur më vonë, domthon ka ardhur mbas viteve 100, mbas viteve 100 Hijrit, ky emër. Se përpara s'kan qenë me këtë emër, quheshin me emër ose Shia ose Khashabie. Khashabie siç u thash. Punën e Shiave. Ata quhen muslim, jo, shihet kishte për qëllim ti? Si fjalë e liut, shihet ka fjalë e liut.
Po, shikoj tash. Për sa i përket xhawarizëve dietarë, domethënë kanë dy mendime. A janë muslimanë ose muslimanë? Po saktë që ata janë muslimanë, pra janë gjunafçar. Janë muslimanë, por janë gjunafçar. Edhe domethënë gjunafi është shumë i madh. Shia domethënë për punën e shijeve, fatikisht mbase na vjen radha inshallah më mbrapa që të shpjegojmë si punën e shijeve, si janë shije dhe nga kanë ardhur, çu kanë ardhur me radhë, por këta që ekzistojnë sot, të cilët besojnë që Kurani është i devijuar, besimi i tyre domethënë, që besojnë se Aisha ka bërë immoralitet, siç pretendojnë ata, maskarim. Allahu i shkatërroft. Që besojnë se Xhibrili ka tradhtuar. Kupton? Se Omeri dhe Ubekri janë qafira, se sahabët gjithë janë qafira, se besojnë se Allahu subhanahu wa taala nuk ka dije, kupton? Është si punë e krijesës, kështu thonë ata, kupton? Allahu i shkatërroft. Kupton? Këta, ai që ka këtë lloj besimi është qafir. Mund të ketë një për tyre, për shkakun që ai thonë më shehu se njeh këtë besim fare, kupton? Dhe falet. Ky s'fil me këta, kupton? Por në përgjithësi ata ndjekin të parët e tyre dhe për këtë arsye gjykimi quhet i përgjithshëm për ta, që ata janë qafira. Kupton? Bektashit një fjalë janë ka një libër, është një libër Shejtani i Madh. Po. Le tamam për rapidin sa janë. Po. Është ushqime 2500 lekë. Alhamdulillah. Ne ta blejmë njerëzit dhe ajo është mirë të shpërndahet në çdo xhami. Si shikohet domethënë, mirë, kanë një pyetje Morali i tyre se çfarë. Urdhëro. Po bëra se kishin pyetje për shirkun vëllai, fol. Patjetër. Jo, gjeti këtu. Punë bektashive nuk thonë se bën shirk, se ke për të muslimanëve që bëjnë shirk dhe s'dalin nga feja, sepse çështja e shirkut ka disa rregulla, ka disa gjëra dhe kufrit, kur del robi nga feja, kur nuk del nga feja. Lutem. Shirk të madh, po çdo person ti tash do të pyetesh, çdo person që bën shirk të madh del nga feja? Jo gjithmonë. Një tipim shkurt inshallah, jo gjithmonë. Ka disa raste që del, ka raste që nuk del. Këto janë rëndësishme domethënë që ata domethënë po qëse janë qafira nëse besojnë se Kurani është devijuar dhe unë me sa di, ata nuk e besojnë gjithë Kuranin për këtë shit, kupton? Nuk e besojnë gjithë Kuranin, se kam fol vetëm me disa prej tyre. Ne besojmë disa pjesë të Kuranit. Kurani i Fatimes. Njësoj si shiat. Janë çuan xhaje. Po. Po. Tjetër pyetje vëlla, kish. Aha. Shfaq mendime. Aha. Kundër muslimanëve, a quhet qafir? Varet se çfarë mendimesh për hap. Varet çfarë mendimesh. Urdhëro. Si ka mosi ca njerëz që i falen mua dhe shoh në portorizor murit. Çfarë do të falë? Ata shtemos. Ne falet murit një shenjë ku të çfarë. Për çfarë ka fjalë valla? Për çfarë ke fjalë? Didi kanë një shprehje turke arabe që thotë likulli saqidatin laqita. Që do thotë për çdo gjë që bie, për tokë do gjesh njerëz që e marrin. Edhe punë kësaj domosdoshmë, sa budalliqi që dynjaja, do gjesh njerëz që përqafojnë budalliqi të dynjas, kupton? Jo, s'ka lidhje, po ideja është domosdoshmë që normalisht këto janë më së normale, sepse ke budalli plot në dynja, edhe ke shumë njerëz të cilët domosdoshmë përqafojnë gjëra që janë të kota, kupton? Kështu s'ke çfarë bën, ti thjesht do të tregoj njerëz, kjo është e vërteta, kjo është e drejta, 1 2 3. Do të zbatosh ja, ky është besimi i burimor, i pastër, i kulluar, i siç ka ardhur. Urdhëro. Aha. Nuk kanë rënë dakord me Po do vinë, do flasim për çdo njeri për tyre, domthonë do flasim në mënyrë detajume, kupton? Kur të vi koha inshallah, do që mos i bëjmë para sepse ne flasim tash për grupet e humor kur ne s'dim akoma besimin ton, kupton? Ka vënë që ju të mësoni të që është e vërteta më parë, pasi të bëjmë me të tjerët inshallah, kupton? Po si unë sot do të thjesht shembull për të kuptuar domthonë të rregullin tonë që këta nuk dolën nga vërteta vetëm pse duke kundërshtuar këto tre parimet, e qartë? Më kuptoni besoj, ë?
Kësaj që pse quhen Ehlus Sunneti UeEl xhemaa, pse quhen Ehlus Sunneti UeEl xhemaa, qartë mëse, ëh? Është. Si për sa për të çështës orare, a ka një shans për shtë deri 70 qenë? A drejt sa do shkojmë ne sepse koha po shtyhet, kështu që normalisht drejt sa do shkojmë inshallah, kupton? Po normalisht, po drejt sa do shkojmë ne sepse koha do po shtyhet tash, kupton? Kështu që normalisht dhe Ato që kanë dëmend vazhdim, kur vin këtu falën, se xhami është e jo. Jo, shiko. Nuk e ka problemi aty, unë se bëj për 1 për 2 veta të gjë. Çështja është ashtu domethënë që ne kemi lënë një orar, jo direkt mas ecës, kupton? Kemi lënë një orar rreth çerek ore dhe 20 minuta mas namazit të ecës. Kupton, kështu kemi lënë si rregull vetë, kupton? Edhe kemi thënë domethënë që ky do shtyhet, sepse kur shtyhet koha e namazit, kupton? Dhe pra ne thashun që jo se ma kërkoj ky tani, kupton? Po thash domosë sepse si parim që kështu kemi lënë dhe vetë, që në fillim, kupton? Po gjatë kësaj kohe ne domosë ne kemi mundësi të përsërim mësimin e kaluar, mos kemi rase, nuk do të lejon pa mësimin që kaloi, do çdo mësim të përsëritet, kupton? Hë. Jo, gjithë gjë. Këtu ne zgjidhja është kjo domethënë, ne do hesim tonë formën derisa ndryshojë ora. Kur ndryshojë ora pastaj do ndryshim ato ja. Ose mas akşam, do të shohim se kur mund ta bëjmë inshallah, kupton? A mund të kemi ndryshim për herën që vjen? Hë? Kemi ndryshim për herën që vjen? Do ta lejmë inshallah për herën që vjen nga ora 70 inshallah me nenë Allah. Fol. 70. Hë? 70, po, 70 inshallah. Hë? Aha. Gjithë dietarët e udhëzuar, gjithë pastaj kanë përmendur, po thash nga të parët ka qenë një për profesorët Imam Buhariut. Pastaj të gjithë dietarët e hadithit dhe merat, gjithë çka kanë qenë dietarë të udhëzuar kanë përmendur, kupton? Pa përjashtim, kupton? Ja, dhe për këtyre Imam Tahawiun, i cili ka përmendur në librin e vet tash, kupton? Ky domethënë është i herët, ka vdekur në vitin 321 Hijrit. Domethënë mas Buhariut rreth 70-80 vjet, kupton? Domethënë që ka qenë e njohur kjo në kohën e tij. Kupton? Ebu Hanifja ka qenë nga Irani, me origjinë. Iranian. Babai i Hanifës. Babai i Hanifës. Kanë thënë emri i vajzës vetë ka qenë Hanife. Edhe i kanë thënë babai i Hanifës. Ai ka emrin Nu'man, ka emrin Nu'man. Jo, s'ka gjë. Wa alaikum salam. Si the? Sidi. Nuk kujtohet. Alaikum salam. Po pratar me të batë Allah ku do ta shohësh? Para shumë. Atë me të batë Allah para shumë kur gjitet ku do ta shohësh? Sepse është i vëlla musliman, është larg me ja. Jo na falën e kalume që dua gjë dhe dua bitë. Harrova subhanallahu. Harrova tash për zotin. Do ta bëj mesazh gjatë javës. Do të ashtu të desha të shkruaj këtu në dras, po kam harruar për zotin. Ma bësh harrova. Ja vetë diçka. Po ashtu domun më kujtoni për herën si inshallah. A do të bëjmë mesazh gjatë javës që ta kemi për inshallah? Si do ta kujtojmë çfarë të themi? Po më kujtoj për në mos harrosh atë. Hadithi jam me Allah. Hadithi jam me Allah. Jam me Allah. Hadithi më prapë më të madh. Do të pyetja diçka. Vesh ku të shoh. Kur e dim që ikje me zjarre është ndaluar. Dike me zjarë, domethënë ka fatikisht ka vetë sahabët, domethënë nuk kanë dakord për këtë çështje. Aliu radhiyallahu anhu i dogji, por nuk e dinte që profeti sallallahu alajhi wasallam ka thënë që është ndaluar dikesh me zjarr. Prandaj Abdullah ibn Abbas kur e dëgjoi tha, po të kisha qenë unë, tha do t'i vrisja tha me shpatë, por nuk do i dike me zjarr. Kupton? Kështu justifikimi i tij ishte që nuk e dinte që profeti sallallahu alajhi wasallam ka thënë të lloj gjëje. Prandaj, Allah ta shpëtojë. Ka si shpjegohet atë këtë pas dieta apo po? Jo, s'bëhet fjalë. Aliu ka qenë dietar më mëdhenj, sa?